hapen në lajmet me mafja në shqiptare. Si nuk po flasim për anglin që jemi të rëditë në faqit e parat të gazetave të... të medjave prestigjose. Televizioneve të media. Kemë pa. parë gjithë mediat botërore, Amerikane ku do që hapen se si kërëmnisi Shqipëris korupton të një nga krejërët më të rëndësishëm të FBI-s për të apërdorë kundër opozitës. Për për qëfarë? Për ja pra që të mbuloheshin, jo vetëm gjithë të vjellet të të mërshme që ndodhin në Shqipëri dhe ka ndodhu gjatë kohës rrindjes, për po i kosisht, edhe që të mbuloj sa të ishte mundur fakti që Shqipëria ishte dhe shkëtyër një bazë logistike për krimin organizuar në nivel botëror dhe me lidhje për te Europës dhe eri në Amerikën Latine dhe pavarësi se ky pagoj njërë stil prap qikoj një raportet e departamentit të shtetit vit pas viti se qëfar thonë për këtë të qështë. Këshu që akti fundit publik që është bërë, qire në kam përshëndetur dhe në që pra të dje me zonjën në ambasadore, është mëse i mirë pritur dhe të gjithë duhet të bashkëpunojnë me dea në këtë dretim me agjensit e tjera europiane disbatuse, sëpse duhet të shpëtojmë këtë vënd nga këthetrat e mafjas ndërkomtare, që ka synin të shkatrojë Shqiprin, të këthejnë në ferë për njërës dhe ndershëm në Shqipëri, për të rinë dhe të rejat e Shqipri, dhe të këthejnë në për mafjozët dhe për bostë dhe krimit organizuar, nivel vendor, nivel rajonal, edhe në nivel botëror. Me gjithatë të Ministri i Drejtsis, Ulsimania, e komentoj si një shenë, si një simbol besu e shmërie që kanë institucionet shqiptare me agjensit amerikane. Po pa tjetër, dhe i sa e ndërituar poplit që na njoftoni për shdo rast, pa tjetër. E qartë. Po kjo është e qartë. Mirë, ndërko kjo njoftim që është bërë nga ana e agjensis amerikane, vjen në një ko kur kërë e fjalën betet edhe të, të me Gonigal. Si e shikoni këtë lidhje të këtyre të dyjave? Ska këtë janë lidhuar qartë situata me krimin organizuar, situata me korupcionin, janë shumë të qarta me qëllim në vetëm, që ka rilindja, që është korupcioni shtetror, minim interesit publik dhe komtar, dhe i kosisht koruptimi sa të mundet i zyrtarve të saktuar ndërkomtar për të mbuluar apo për të zbutur Këtë situatë katastrofike në si nëndodhë Shqipëria, kush është preja me qartë e kësaj situate katastrofike në si nëndodhët vëndynë. Janë ato grafiqet që së shënë të mjetë, janë të qëverisë partnere dhe aleate publikuara ku Shqipëria është vëndi i parë. Për largimin në 10 parët në top 10 është e para dhe me diferencë të madhe me vëndet që kanë nga 300 milion banorë, që kanë nga 1 miliard banor, si që është India dhe që kanë lidet hershme me, apo Pakistani që kanë lidet hershme me e, Britanin e madhe, edhe me gjitha vëndet e tjera si Afganistani e si Siria, dhe ku nuk eksiston asë një vënd i rajonit ton dhe kontinentit ton. Përfëshirjen e Krye Ministri të vendit e dirama në qështjen me Gonigl në këtë skandal si kur se konsiderohet edhe në mënyrë të vazhduashme nga opozita, si e komentoni, e nga nga tjetër, si ka ndikuar gjithë kjo situat edhe në mardhenjen që ne kemi me shtetet e bashkuarat Amerikës, e ka minuar demokracinë si pas jush? Një aktet që ka bërë bërë dirama e ka minuar shumë demokracinë shqiptare, e ka minuar dhe mardhenjet tona